Sa më dashur, përshëndetje, mirë se u takohemi edhe këtë të njëjtën këtu në Geek Room për të folur për teknologjinë, për të folur për të rrjetet më të fundit të botës së teknologjisë, për t'ju sjellë ngjarjet më të rëndësishme të botës së zbavitjes, digitalizimit, teknologjisë dhe më jemi tek zbavitja e treshit, është pikërisht këtë javë në Los Angeles. Dhe në fakt ne nuk vajtëm dot aty, por ka njerëz nga Alba Gaming, kemi përfaqësues të cilët kanë shkuar për të parë gjitha daljet më të fundit, titujt më të fundit, lançimet të kompanive më të mëdha. Ndërkohë sot do të përmendim disa nga këto emra që ne të paktën u dukën si më interesantët. Dhe sigurisht do të keni pasaj edhe dozën informacionit të rejave nga kompanitë më dha si Google, Instagram dhe plot për plot kompanitë të tjera. Do flasim për automjetet, do flasim edhe për smartphone të rinj që qarkullojnë dhe për përdorime të reja të smartphone-it. Pra, edhe sot kemi edhe FIFA njërë, se dhe që lashë, pa thëm. FIFA 2018 ka DLC-n e re të botërorit, dhe ne po, si që keni parë në fakt edhe në për rrjetet sociale tona, kur ne kemi publikuar këtë postim, po bëm një mini kampionat të vogël me njërës, me dashamirës të FIFA-s të cilët vinë këtu tek ne dhe do të luajnë, dhe sot do të kemi përballjen e parë të botërorit. Kështu që, si gjithmonë, t'i lëm fjalët dhe le t'i futemi punës. Mjerëmi me titullin e parë kryesor të E3-shit, që është pikërisht Jump Force, një divizje që është interesante që se kështë e marë mëndja kur që në një lojt të vetme të kesh Dragon Balls, të kesh Naruto, të kesh One Piece dhe në fakt disa emrat të tjerë të cilët janë të famshëm në universin e animeve, mangave dhe filmat vizatimor që në fakt i kemi parë praktikisht paktën Dragon Balli dhe Naruto që kemi parë më përpara. Të cilët nuk i kishim parë në herë në një platform të tillë crossover me njëri tjetrën dhe aty tashmë mund të luash, mund të zgjedhësh Gokun, mund të zgjedhësh Naruton, mund të zgjedhësh Freezen, mund të zgjedhësh pafund karaktere të ndryshme. Dhe kjo do të vi pak a shumë në modalitetin e një loje që do të jetë me kryesisht me fight scenes, me turnamente që kryesisht do të ndeshësh me njëri tjetrin. Dhe komentet në fakt kanë qenë dhe nga admiruesit e fansat e lojës goxha të ngrohta le të themi. Komentet tipit gjithmonë kanë dashur ta vrasë me Gokun, Naruton dhe më the të thash. Pritet që dalin në 2019 dhe nga trailerat e parë duket fantastike. Shkojmë tek titulli tjetër i cili arrin tashmë në edicionin në serinë e tij të 5-të, dhe po flas pikërisht për Gears of War 5, që praktikisht ka një farë ndryshimi të vogël sepse kanë vendosur që dhe në emër që në fillim fare të ndryshojnë sepse nuk do të quhet më Gears of War, por do të quhet pikërisht Gear, dhe do të quhet Gear 5. Dhe pak a shumë do të jetë e njëjta modaliteti, njëjti modaliteti lojës, e njëjta filozofia e lojës ku do të jetë një miksim midis apokalipsit dhe armatimit të avancuar, ke exoskeleton letone dhe gjithçka që do duhet për të mbijetuar në një lloj mjedisi të tillë të mbushur plot për plot me provinca të rrezikshëm. Nga ana tjetër ata kanë bërë një, domethënë kanë deklaruar një fokus goxha interesant për sa i përket grafikës, sepse okay, historia dhe e gjithë gameplay e lojës është le të themi nga më të shumë priturat dhe është e pritshme sepse është brenda filozofisë së Gearit, por ata kanë bërë përmirësime sa i përket grafikave dhe mënyrës se si shfaqet pasaj edhe në platforma. Do të jetë aksesueshme për Xbox, për PlayStation dhe për disa platforma tjera përfshi këtu Windows dhe ndoshta edhe mobile. Në fakt bën plot 10 vjet që nga lançimi i Devil May Cry 4. Dhe në 2018 pikërisht në këtë E3-sh njerëzit krijuesit si më thënë prindrit e Devil May Cry deklarojnë që do të kryojnë për sëri një edicion tjetër të Devil May Cry dhe kjo vjen 10 vjet më pas. Janë Capcom të cilët kanë qënë në E3-sh dhe kanë deklaruar pikërisht një nga titujt më të mëdhenjë të vetë kompanisë, që është pikërisht Devil May Cry, kjo kompania ose kjo familja me flokët e bardhë që është gjithkohës në kërkim të vrasjes së demonëve. Dante dhe Nero rikthehen edhe një herë pas të 10 vjetësh dhe çmenduria e fansave nuk e di ka arritur nivele të papara, kështu që Devil May Cry 5 do të ketë një version tashmë zyrtar në 2019. Dhe
ka një titull tjetër shumë I rëndësishëm I cili tërhoqi vëmendjen e fansave është Cyberpunk 2077 që është në fakt një lojë e cila e ka bazën e saj origjinën e saj që në vitet e para fare kur videolorat po zhvilloheshin në 80 e diçka në EKT ku versioni I parë fare I lojës ka qenë Cyberpunk 2020 që praktikisht supozohet që do të jetë në vitet që po jetojmë tani dhe universi I krijuar nga Cyberpunku zhvillohet në të ardhmen ndoshta jo dhe aq të largët të 2077-s ku njerëzimi është mbledhur dhe është fokusuar tek një qytet I caktuar dhe është mbushur plot me krime kibernetike kryesisht dhe njerëzit pasaj janë në lifestyle nga më të ndryshmet kryesisht punk duke kuptuar këtu edhe pak titullin Cyberpunk dhe gjatë gjithë kohës loja bazohet tek lufta që individi protagonisti ka ndaj botës kriminale ku po zhvillohet e gjithë ngjarja pra e Cyberpunk 2077-s. Trailerët e parë kanë dalë dhe pastaj data zyrtare ka të bëjë me 2019-ën. Se kur është muaj eksakt nuk është bërë akoma e ditur, por që në 2019-ën do të kemi versionin e plot të Cyberpunk 2077-s dhe unë personalisht më zorpres që të dalë. Ndërkohë që ju kujtoj se ju se s'bën, duhet të merrni smartphone-in tuaj në dorë, qoftë ai iOS, qoftë ai Android dhe të shkarkoni aplikacionin My Vodafone sepse ndër të tjera funksione të dobishme që My Vodafone ofron, një nga këto më të dobishmet por dëshpërblyeset është pikërisht kjo seksion këtu që quhet Shake, ku mjafton që ta hapësh, ta tundër smartphone-in, sa ta bëhet rrethi I plot dhe të shpërblehesh në forma nga më të ndryshmet. Mund të fitosh mesazhe, minuta dhe plot gjëra të tjera. Sa I përket lojës, si që thash, edhe në fillim të emisionit kësaj radhe, do të kemi edicionin e FIFA-s 2018 botërorit. Pikërisht kjo loja këtu dhe DLC-ja e re që ka dalë në fakt për botërorin dhe do të zhvillojmë pikërisht kampionatin me dy të ftuar të cilët fituesit do të marrin në fakt karta digjitale të shpenzimeve digjitale që ti ofron në fakt dhe Alba Gaming qoftë në iTunes, qoftë në Google Play varet asaj nga smartphone-i që sigurisht fituesi përdor dhe njëkohësisht to ju I gjeni sigurisht tek Alba Gaming këto e dini shumë mirë tashmë dhe Alba Gaming e gjeni pastaj tek Selvia, tek rruga Kavajës dhe tek dyqani I tyre më I fundit në blog dhe unë ju kujtoj që ti bëni share video që jeni duke ndjekur tek faqja e zyrtare InTV Albania në Facebook, videos live streaming. Ti bësh share asaj videos, sepse në fund të emisionit, si çdo javë tashmë, ne do të publikojmë një quiz, një pyetje nga Alba Game dhe në rast se ti përgjigjesh shpejt dhe më saktë nga gjithë të tjerët, do të kesh mundësinë që të fitosh këtë paninin, që janë këto albume siç e kemi pasquajtur ne, në fakt të kthem pas në kohë. Kemi qenë dhe një herë kohë të apasionuar mbas koleksionimit të albumeve dhe është rikthyer përsëri kjo mania dhe në rast se ti bën share dhe përgjigjesh saktë mund të fitosh pikërisht këtë. Konkurrentët e parë për sot janë Geraldi dhe Dariusit. Ndiqni ndeshjen. Fillojmë mini kampionatin e botërorit FIFA 2018. Kemi bërë në fakt, kemi vendosur që të bëjmë një theme dhe si ta quajmë një farë mini konkursi midis njerëzve që dashurojnë FIFA dhe duan të luajnë. Dhe sigurisht tani është dhe eventi, një nga eventet më të rëndësishme të botës së futbollit, unë që po bëj si ekspert nuk marr vesh fare. Çuna ju ma bëni allahu nëse ju bëjnë koment aty këtu. Jemi me Geraldon dhe me Dariusin. Geraldo ka Francën, po? Po. Ndërsa Dariusi ka Brazilin. Po çne me këto Në këto dhe preferencash? Po, nga gjithë është Italia. Si, së është Italia? Së është Italia. I sekund, nuk është në botërorë Italia? Ja. Në që vitë janë unë, po? Aha? Brava. Franca, okej. Po, Brazili pse? Brazili sepse është një ndër ekipet më të forta në FIFA. Në FIFA apo dhe këshu në botërorë, në histori, në... Edhe në botërorë në histori, po, është, po edhe në FIFA gjithashtu është shumë e fortë. Po që të më thonë, kam fjallën, ti, si tifoz, je I Brazilit? Jo, unë jam tifoz I Italisë, por fatkeqësisht... Dy tifoz e italiano zot, bla për balë njëri tjetrit. Të zhjidhim ekipe tjere nga halë. Po, dhe që I bje Italinë se keni, ose njërës tjetrit, me kërë jeni tifoz lik? Se keni menduar akoma. Si keni parë akoma performancët? Brazili kam kështu preferencë dytë. Unë më shumë me Argentinën. Po si me Brazili, Brazili në ngri që dhe të rahur nga Gjermania. Pasaj në FIFA, se okej, se nuk luajnë gjithmonë njeri u botëror, po në FIFA me skuadra të FIFA-s... Okej, fillojnë dhe që mirë. Me FIFA-n, me kë luani zakonisht? Mund të shqiti di që është Reali dhe Bayern, ja boj, që janë dy skuadra të fëqishme. Edhe Juventusi. Edhe Juventusi. Unë janë tifoz I Inter, që shë me Inter. Bo, bo...
Ishim kontë në mbresër, ha? Inter jasë në FIFA, asë në vërtet. Më bëjko si tifozë, më thjesht, my men që kam pas parë Juventus e kontë përpara, kohë më përpara. Përtej se kuptojnë dhe përtej që duan të dinë se çfarë po ndodh, paka shumë është praktikisht e njëta FIFA, FIFA 2018 që kemi nxjerr kohë përpara, donë dhe një review këtu në Gikron. Ndërkohë që kjo është DLC-ja e veçantë dedikuar ndaj botrorit 2018. E kanë nxjerr në datën, e kanë nxjerr update-in nga prilli, diku nga 18 prilli kanë përshtypjen, që atyre kanë pasur njerëz të mundësinë që daluanin, duke bërë një far promo e në këtë mënyrë edhe evenimentit të botrorit, por edhe vetë lojës së PlayStation-it. Griezmann. Got very good indeed, but the move is broken down. Return pass. Attacking well here. Goli par, Brazil. Goli par për Brazil. Si ishte? Ç'a ndodhi? Gol. Ati është goli, okay. Se dëgjova, dëgjova sikur tha një faull aty. 1-0 për Brazilin. Darius si është në avantaj. Të shumë se më bëjë sekundë atë. Neymar. Ç'a po ndodh me Neymarin? Ç'a kam dëgjuar ku po e blejnë, ç'a po e bëjnë? Ç'a është kjo? Është blerë në fakt, është tani është tek Paris Saint-Germain. Aha. Ç'a ka qenë te Paris Saint-Germain? Jo, është akoma, është blerë. Është akoma, është blerë nga Barcelona. Po fal, ishte ke Barcelona ai? Ishte në Barcelona, vjen nga Paris Saint-Germain. Dhe vlen prap. Jo, jo. Po tash kush ka blerë? Është tek Parisi akoma. Tani është në Parisi. Po. Po kush është në luftë sipër për të marrë Neymarin? Real Madridit flitet. Oh. Shish. Si bëjë duke t'loja, me njëri tjetërin duha t'flasë, se lojën keni kohë që e praktikoni. Ndeshe fort edhe. Ndeshe fort tu? Po. Qikur shkja dhe ishë bëri golin? Dhe të shkja s'kam gol t'flasë. Gja, dhe është përqëndruar me dalë nga situatë dhe shi. Normalisht loja duhet të ketë dhe një lloj strategjie dhe kanë kalën pika të caktuara ku mbështeteni kryesisht. Për shembull Darius, ku e ke si pikën tënde më të fortë në FIFA? Pika më të fortë në FIFA ndoshta mund të kem mbrojtjen. Aha. Por edhe në sul nuk jam keq. Te pa. Geralt, unë më shumë më pëlqen luaja me pas, kështu që pasim, pasim. Aha. Rafael Varane. Kërkom për këtë në rrasi që dhemë gjitha tyre që janë duke në ndjekur tani që ju falenderojmë fakt për interesin e matë që keni shfaqur po për fatë keqë Sarale në këtë formë u zhvillua dhe do të ketë në ndërkohë edhe kampionatet tjera dhe falenderojmë dhe një për gjithë juve që keni pasur një response një përgjigje këtë gjatë klarë dhe falenderojmë dhe që në ndishtni. Ndërkohë, rezultati është 0-1 për Brazilin dhe deshkaluam prapë. Deshkaluam prapë në avantazh, por jo. Geraldo zhbllokoi. Okej, Geraldo më tha që ka pasimin pikën e tij të fortë. Unë tash po e kuptoj. Çfarë do të thoshte? Okej. Dhe ju lemëroj dhe ju kujtoj njerëz që në fakt i gjeni te Alba Game lojën. Dhe ndërkohë ata kanë tashmë së fundi një fushat uljesh në një pjesë mirë të produkteve tyre. Dhe nga ana tjetër gjeni aty edhe FIFA-n për të organizuar ato kampionate tuaja dhe për të ndjer sa më alla FIFA 2018 botërori 2018. Gabriel Jesus. Që ndodhi? Offside. Aha. Now Casemiro, Thiago Silva, is Dani Alves. Okay. Po për përdor dhe i pasat, okay, upa. Për pak. Good vision. Playing in the clear. Po gja presion, ha? Full extension, the goalkeeper makes the save. Okay.
Apa! Sa kohë keni quna që luani FIFA, ose që kur e keni kapur, që kur ka qenë fillimi? FIFA 16. Ke FIFA 2016? Pa. Dhe falj, ka që bon, me dy seri? Kam qenë fan si Prevolution, fakt më para. Ok, proja tani është qik më brava. Shumë brava. Dhe Geralt, që kur ke qenë? 2009. Që në 2009, e gjatë diferencë. Po, futbolin përveç se ndiqni dhe në kampionatet që zhvillohen dhe luani dhe FIFA nga ana tjetër, si apo erdhi barazimi. Okej. Kemi 5 minuta nga fundi pjesës parë. Mirë, dgjoj, Geralt e ke mbyllur 1-1 plakje, je okay fare. Jo, okay sam. Ke dhe i pjesën burr. Po jo, duhet të pyesja, në kështu në përditshmërinë tuaj, luani calcetto, ku diun? E praktikoni si sport? Po, futbollin po. Në fakt na marr 11 vjet me tenis. Aha, u? Po. Shumë trall jeni ju tenisat gjithë. Sidomos në Shqipëri. Po pikërisht do të them se nuk ka ndodhur shpesh që takoj njerëz që luajnë tenis. Po ndërkohë po thua që luani edhe futboll. Opa. Me 2-1 dhe shtes. Avër, 8. Pjesa para kam shtetë në mbyllet 1-1, apo jo? Jo. Aj. Jemi Darius. Unë mbyllet pjesa para. 1-1. Ok, pjesa para mbyllet 1-1. Jemi rikthyer, jemi tek pjesa e dytë. Rezultati është i ngushtë 1-1. Geralti dhe Darius, si do më thonë Franca dhe Brazili, praktikisht jemi 1-1. Në qa stadium ishim qua, apo se pa fare? Se pa më fare. Kush e pa? Diku në Rusi. Diku ande nga Rust. Në ku ishim brendon? Kazan? Ok. Jemi në stadiumin e Kazanit i bje? Pa, në Kazan. Bukur. Ok, Brazili direkt ka filluar pak kështu si në ofensiv që në fillim. Ok. Që ndodhi? Offside, ok. Se pashtë t'i kisha fe një fare. Si e ndjeni ndryshimi në kanë fjallën nga seria nga 2017 dhe 2018? Do të them, në qështje shpejtësie është më lartë, apo se kanë fjallën në erë nga seria në seri ndryshojnë vetëm grafikat dhe nuk është se ndryshojnë në gjënë mekanikës, lojës? Ka ndryshimi dhe në gameplay. Aha. Ka ndryshimi janë përmisua gogja pasimet, driblimet, po edhe goditje. Në mënyrë e lëvizjes lojtarëve. Lëvizja e lojtarëve. Po çka, unë përshifja që me Ronaldon, se që kishim bëjë gjë që do e personalizoni lëvizjet e personit për asë Ronaldo. Janë disa lojtarë. Ka disa lojtarë? Disa lojtarë që janë personalizuar lëvizjet. Vrapimet, lojtarët kërësore janë të tijë. Aha. Që thua? Nice. Në fakt, kërë me ndonë e gjithë një pjesë mirë avancimit të FIFA-s kundrejt Pro Evolution, edhe është që ka kontrata... Ka kontrata më të blefshme me një pjesë të madhe zyrtarë, që fëshin skuadra edhe lojtarë. Ky është në 2018 kanë dhjerë dhe edicion e veçanë të Cristiano Ronaldo, se që se zga bëj, po? Ronaldo Edition, po. Ronaldo Edition. Dhe jetë prapë coveri Ronaldo i të 2019. Bashkë me Neymar. Po pse? A, bashkë me Neymar? Po. Po si zgjidhet, apo kush ka qenë me i sukseshëm, me i dëgjuar? Në to është nga sponsorat. A, okej, që është sponsorizimi. Në fund fare aty më lidhet, po. Casemiro.
Ndërkohë lukitoj që FIFA 2018 ju e dini që e gjeni tek Alba Game, njëkohësisht Alba Game i gjeni edhe pafund zbavitje, forma zbavitjesh digitale, ndërkohë kanë ata një fokus tashmë të veçantë edhe përse përket tregjeve digitale, siç është Windows Market, siç është App Store, siç është Google Play, dhe ata kanë kupona në fakt aty me një vlerë të caktuar, një prej cilave do marrin njëri nga çunat që do fitojë në ndeshjen sot. Dhe Alba Gaming e dini që i gjeni tek Selvia, tek rruga e Kavajës dhe njëkohësisht te dyqani i tyre më i fundit në Bullok. Kalinja. Po me kampionatet çuna, nuk e di, a zhvillohen në online apo ka vende të caktuar ku zhvillohen kampionatet të FIFA-s? Në Shqipëri FIFA. Në Shqipëri, në Shqipëri. Në Shqipëri vende të caktuara, që mund në online shumë pak. Sepse ndoshta nuk mund të ketë. Keni qenë pjesë këtyre? Po, pak a shumë kampionateve. Pra ka, besoj edhe FIFA në Shqipëri ka goxha ndjekës. Ka, ka. Keni pas në një rezultat mirë, në një renditje? Si keni dalë? Kemi luajtur bashkë me thënë drejtë një, të kampionati fundit. Të kampionat, cili kampionat? Të bërë Alba Gaming bashkë me Telekom. Ah, po, oke. Të dhe i pati goxha ndjekë. Po, se përshqivja në fakt nga Alba Gaming dhe pash që kishtë goxha njerës që ishin të interesuar. Ishte një kampionat organizuar mjaftë mirë. Aha, nice. Anticipated the direction of the pass and was able to intervene. Attacking well here. Pop, gol avançon Brasili. E Darius. Ça bën më? Ai ça bën apo ndroni ndrim? Bën zëvendësim. Ça ndodh thu? Do bëjmë një zëvendësim. Pse ndrohet kjo? Një sekond. Që sigurisht është preferencë, po kam fjalën ça indikon? Të freskim më shumë të lojtarët. Pse freskohet lojtari kur ndryshon pozicione? Jo, ndrimi i lojtarit. Ah. A zëvëndësime, pra? Zëvëndësime. A prapë, t'i kështu? Ok, me 2-1, France-Brazil në Kazan. Po të kështu ka të kërcimin? Kështu janë këta? Coutinho. Coutinho? Po. Qa e më bashkë? Kërcim brazilian. Ok, me 2-1 për Brazilin, për Darusin konkretisht. Real duke akoma kohë për ta përmbysur. Darius te që mbrojtja ishte dhe me pika edhe me fort, po s'po të shofë. Mbrojtja s'po vjen të tove. Real, paso. Da! Për pak kësë fare. Here we go into the last 5 minutes of regulation time, and they lead by 1. That's Costa. Here we go. Coutinho. Aide. Now Dani Alves. Ostaza Rusa, kjo. Çështja e pasave. Here we go. Go. Okay. Cato Vigraldi. Coutinho, Gabriel Jesus. Jemi për pak. Jemi afër fare të fundit. Dhe luaja deri tani është në avantazhin e Dariusit. Çuna në koment për ndeshjen? Deri tani. Për kundërshtarin, si ju duk njëri tjetri. Gratë si për duket, Dariusi. Që të them unë, thuaj? Douglas Costa. A, këllu me Juventusin, këtë e di. Kam baruar në deshja. Bra. Dhe idhem të tek bota e kompanive të mëdha, si që është pikërisht Google, ku Google tek keynote i saj, tek I.O. konferenca më fundit që zhvilloj në 2018 për para, janë dy javë të shkaj tjilë. Njën nga fokuset e saj kërësore ishte pikërisht Google Lens, kë avancimi i tyre
më i fundit i aplikacionit i cili bazohet kryesisht tek teknologjia e kamerës dhe tek teknologjia e augmented reality, dhe njëkohësisht mund të domundësoj që me vetëm një të drejtuar të kamerës drejt një objekti caktuar, që mund të jetë një kputz, mund të jetë një mur, mund të jetë një ndërtesë, mund të jetë një libër, mund të ofroj informacione, qofshin këto informacione që mund të të shërbejnë për ta gjetur se ku mund ta blej këtë lloj produkti, nëse është aty apo këtë lloj objekti, ose mund të ofroj informacione të përgjithshme nëse është një bibliotekë e famshme, nëse është një objekt i cili ka një histori nga mbrapa. Dhe këtë lloj aplikacioni në fakt ata e mundsojnë sigurisht tek Pixel-i tyre, por nuk ka akoma një version zyrtar të të rollable që të vi direkt në paketën e Androidit. Ndërkohë që lëvizja e tyre radhës ka të bëjë me të bëri të mundur që këtë lloj aplikacioni, tashmë përmirësh këtë lloj funksioni Lensin, ta shkarkosh në formën e një aplikacioni të pavarur tek Google Play. Kështu që të gjithë ju që jeni të interesuar se çfarë po ndodh me botën dhe ku do të shkojë teknologjia e augmented reality, Google Play Lens, Google Lens në rast e gjeni tek Play Market. Gjeni mizërisht e kompani të më dha, një kompani tjetër shumë e rëndësishme për momentin përsa i përket dhe kohës që ti dedikon të përdorimit të saj në përmjet smartphone-it të ndësh pikërisht Instagrami. Dhe mënyra se si Instagrami të pak të ndërita një ka funksionuar është në përmjet fotove, tashmë jashtë kolajët e fotove, stories dhe sigurisht video të cilat për fat të keq ose të mirë, ndoshta këtë nuk e dim akoma, nuk zgjasin më shumë se sa një minutë. Kompanisë Instagramin, në fakt, është porositë të Facebook-u. Dhe Facebook-u ka kohë që është duke sulmuar, si të themi, është duke mundësuar, duke ofruar alternativat dhe saj përse përket platformës së videos, duke sulmuar YouTube-in me theksimin që ajo ka caktuar videove që vetë Facebook-u do që të ngarkohen nga platforma e Facebook-ut. Por, si pas statistikës, nuk është e rata në banë, kështu që do të provoj tashmë që të i kundërvijet i YouTube-it me anë të Instagramit, sepse po, lajmi është ai që Instagrami më në fund do të lejojë njerëzve që të ngarkojnë video më të gjatë se një minutë, sigurisht jo më të gjatë se një orë, por nuk është e saktë akoma se sa do të jetë limiti. Pra, limiti deri tani bëhet fjalë që mund të jetë deri në një orë, por detajet të saktë akoma nuk ka. Dhe akoma nuk merret vesh nëse në rast se bën një lëvizje të tillë apo jo. Por nëse do bënte, ti jemi të bindur që do ndryshonte totalisht mënyra se si do e përdorin Instagramin. Kjo gjë këtu është pikërisht një nga ato sendet të cilat, sidomos tani që ka shumë diell dhe njëkohësisht ka njerëz të cilët udhëtojnë dhe jo gjithmonë mund ta kesh gjeneratorin apo automatin e energjisë elektrike me vete. Në këtë rast të tillë do duhen pikërisht një charger, por nga ana tjetër kur s'ke ku ta karikosh as të chargerin, do i detyrohesh të kthesh, ti kthesh të pikërisht nga dielli. Sepse pikërisht ky lloj aparati këtë bën, është një charger i cili ka një panel diellor aty që mund karikohet sigurisht edhe me anë të fishit duke futur tek priza, por nga ana tjetër duke varur vetëm tek çanta dhe ndërkohë që ti bën hiking dhe je duke ecur nëpër rrugët që ke nisur, mund karikohet totalisht automatikisht. Dhe këtë solar charger në fakt ju e gjeni tek dyqan taksi, tek dyqanet e tyre fizike që janë në Tiranë dhe në Durrës, por njëkohësisht dhe tek shërbimi i tyre online që është dyqantaksi.com që kanë katalogun e tyre me produkte nga më të ndryshmet, ku mjafton që të zgjedhësh produktin të cilin do të ta sjellësh tek shtëpia dhe kur ta sjellësh tek shtëpia ta sjellësh porosieri dhe të gjithë pagesën e bën pikërisht në atë moment. Dyqan taksi ju i gjeni sigurisht nëpër rrjetet e tyre sociale dhe me qemi tek rrjetet sociale ju bëjni share videos që jeni duke parë tani tek faqja jonë zyrtare tek InTV Albania në Facebook, sepse në fund fare të emisionit ne do të publikojmë një pyetje nga dyqan taksi, në rast se përgjigjesh shpejt, sakt dhe ke bërë share videos mund të fitosh pikërisht këtë solar charger. Eci më tej me zhvillimet e botës dhe më të shumë se sa zhvillimet e botës me strategjit ose me hulumtimin e fushave të tjera se si bota mund të digitalizohet akoma më shumë. Po flas për Microsoft dhe për faktin që Microsoft dihet shumë mirë që është pikërisht në ato kompanitë të cilat së fundmi po mundohet që të avancoj akoma dhe më shumë dhe duke sjell botës për parim. Një lëvizje e radhës nga Microsoft ka të bëjë me data storage, që tashmë është e kuptueshme që pjesa më e madhe e memorjes dhe e hapësirës digjitale do të kaloj kryesisht në cloud. Sigurisht që edhe Microsoft ka banka dhe sajtë të quajmë kështu ose memorinë e saj digjitale, të cilën tashmë po mundohet t'ja ofrojë shërbimit të marinës skoceze,
sepse këto këto centrale të dhënave të memorie sigurisht që kanë nevojë për një vend fizik ku të ndodhen. Që zakonisht kanë nevojë pasaj edhe nga ana tjetër edhe për kushtet e jashtme, kryesisht temperatura. Dhe një vend shumë i mirë për të ruajtur, pra për të mbajtur në temperatura sa më të ulta është sigurisht uji dhe këtë kanë bërë. Tek detrat e Skocisë kanë vendosur që të zhysin një pjesë të caktuar para le të themi. Këto centralet me memorie shtesë dhe në fakt është një projekt i cili ka një 4 vjet që po diskutohet, ndërkohë ata tashmë kanë thjesht në formën e një piloti për të parë në rast se do jetë efektive apo jo, dhe a vlen apo jo që nesër oqeanin ta mbushim plotë për plotë me memorie digjitale. Jemi tek Uberi, jo nuk ka ardhur Uberi na marri sepse për fat keq akoma nuk kemi një shërbim të tillë në Shqipëri. Uber është kjo kompania e cila ndryshoi totalisht mënyrën se si njeriu i cili pasi ka pirë dhe nuk di më ku është, e ka ndryshuar pra mënyrën se si kthehet pikërisht nga ky vend nga pika A në pikën B se si kthehet në shtëpi. Në formën e një aplikacioni ku ti mjafton që të japësh lokacionin tënd dhe sigurisht dhe lokacionin ku do të shkosh dhe persona të cilët janë të regjistruar tek shërbimi i Uberit do të vinë të marrin ty. Nga ana tjetër Uber sigurisht që nuk mund ta lindte me kaq sepse tashmë ka le të themi goxha pushtet dhe do mundohet që të hapi dhe të zgjerohet dhe tek industritë të tjera siç janë makinat autonome dhe për plot fusha të tjera të industrisë së transportit. Ndërkohë që tashmë po patentojnë një shërbim interesant se si të kuptojnë në rast se personi i cili klientin, të rrasë cilit po përësit një Uber, është i dehur apo jo. Dhe do të bazohen sigurisht tek machine learning dhe do të kuptojnë që nga pozicioni se si njeriu është duke mbajtur smartphone-in e tij në dorë, që nga shpejtësia që ai fut të dhënat aty, deri pasaj edhe tek mënyra se si ai flet, duke çuar pastaj duke bërë më të sigurt shërbimin që i ofrohet, duke qenë se në rast se njeriu është më i dehur se ç'duhet, do të mundohen që të mos i ofrojnë një taksi sepse sigurisht do të ishte papërgjeshme që ta çojë nëpër lokacione ndoshta që ky njeriu ndoshta nuk ishte fare në gjendje që të mbante mend, por nga ana tjetër edhe në rast se ky person i ka një nivel të caktuar të alkoolit, shoferët e dedikuar do të kenë një farë filtrimi duke i çuar pra personit, le të themi, më të dehur, njeriu që është më i trajnuar për të përballur me këtë tillë njerëz. Është patent akoma, nuk ka dalë akoma versioni zyrtar, pritet që të ndodhë shumë shpejt. Ecim tek zhvillimi i radhës i cili ka të bëjë me iPhone-in ku në fakt ne folëm edhe për iOS 12-ën dhe për avancimin që ata kanë bërë tek augmented reality e prezantuar nga vet kompania në emrin ARKit, i cili e cila në fakt i bie është një platformë që i mundëson dhe kompanive të tjera që të aksesojnë dhe të përdorin pikërisht teknologjinë tashmë të avancuar të gjithë platformës dhe të gjithë botës së Apple-it. Është Lego, e cila është një kompani e cila fokusin e saj kryesor ka drejt zbavitjes konkrete, jo asaj digjitale, pra janë këto formozat të cilat të mundsojnë që të krijosh lloje soi kombinimesh të caktuara, të cilët në bashkëpunim me ARKit-in e Apple-it tashmë do të bëjnë të mundur që zbavitja digjitale e augmented reality të zbatohet pra edhe tek Lego. Pra praktikisht njerëzit do të kenë ose një formë fizike të një Legoje dhe mjafton që aplikacioni, tableti, kamera ta skanoj atë lloj objekti të vogël dhe të aksesoj dhe të mbi vendos, mbi të forma dhe imazhe të tjera digjitale duke të bërë të mundur që zbavitja në këtë rast jetë sa më interaktive, sepse po ky është synimi i tyre që fëmijët tashmë kanë të gjithë smartphone-a, tableta gjithkohës nëpër duar. A ka mundësi që ta bëjmë më interaktive këtë pjesë, të bëjmë më zbavitse por nga ana tjetër edhe të stimulojmë. Dhe Lego në bashkëpunim me ARKit-in duket një gjë e mirë. U flasim për Apple dhe sa herë që flas për Apple më vjen në mendje një nga vendet ose për të më thënë më shumë një vend më miqësor me Apple-in, që është pikërisht Electronic Line. Electronic Line janë të specializuar për shërbimin e Apple-it, sa i përket servisit, por nga ana tjetër edhe produktet që ata tregtojnë aty janë të autorizuara nga Apple. Dhe ju dini shumë mirë tashmë që Electronic Line i gjeni tek Mina Peza dhe tek Sheshi Wilson, por njëkohësisht edhe dyqani i tyre online që është electronicline.eu. Ndër të tjera do t'ju rekomandoj që t'i bëni share videos që jeni duke ndjekur sepse po edhe nga Electronic Line do të keni mundësi që të fitoni dhurata. Në fund të emisionit do të publikojmë një pyetje nga Electronic Line. Ti përgjigju më sakt, më shpejt nga tjerët, ti kesh bërë dhe share videos dhe do të kesh mundësi që të fitosh gift box nga Electronic Line.
prezantimi i modeleve më të reja të smartphoneve dhe shkojmë pikërisht tek LG-a, e cila pak kohë më përpara ka nxjerrë një smartphone të quajtur LG Q7. Ndërkohë që tashmë vjen me një update të ri, duke i shtuar një laps dhe duke i quajtur LG Stylus Q7, që është praktikisht alternativa e tyre, kundërshtari i tyre dhe me sa diun ndër të vetmit të pikërisht atij smartphone i cili ka dhe fronin sa i përket të smartphoneve me një stylus, me një laps, pra që është pikërisht Samsung Galaxy Note. Ky është një version i pak a shumë këtij lloj koncepti, pra një smartphone i cili ka dhe një laps, i cili përveç se mund ta përdorësh me anë të smart penit, mund të bësh dhe shërbime të tjera të cilat në pjesën më të madhe të smartphoneve të momentit nuk ndodhen. Është pra pikërisht alternativa e LG-s se si duhet të jetë, që për fat të nuk e di. Kritikat kanë qenë, le të themi, goxha jo fort mira, sepse njerëzve ju duket thjesht një version i lirë i Samsung Galaxy Note-it. Prapë tek bota smartphoneve do të ngelemi, dhe ngelemi tek, në fakt shkojmë tek kundërshtari i cili pretendon që të bëhet kundërshtari kryesor i Apple-it dhe më konkretisht të iPhone-it. Po flasë për Google Pixel 3-shi. Sigurisht që jemi akoma tek 2-shi, por që 3-shi tashmë është në rrugë e sipër dhe nuk pritet akoma që të dalë përpara shtatorit të paktën, por që kemi imazhet e para se si është nga ana jashtme, të paktën nga ana hardwareike, Pixel 3 XL-ja. Dhe në fakt nga ana dizajnit nuk është se ka në ndryshim kush e di se sa të madh, përveç pjesës së pasme që tashmë në këtë rast është e gjitha prej xhami, kjo për të mësuar pra wireless charging, nuk ka një headphone jack aty. Kemi përsëri një kamera të vetme e cila nuk është e ka penguar për të bërë portrait modin dhe nuk është e ka penguar për të qenë kamera më e mirë e smartphoneve, e botës së smartphoneve. Dhe në fakt nuk ka asnjë lloj ndryshimi, në thjesht në përmasa kemi deri diku disa ndryshime. Simi ndodhe tashmë në pjesën e poshtme dhe këto janë pak a shumë ato çfarë mund të shihen të paktën nga leaks, nga rrjetet informacionit që janë bërë pikërisht tek XDA Forums. Me iOS 12-ën, Apple në fakt solli ndryshime për augmented reality, por ama premtoi nga ana tjetër dhe avancime për sa i përket face tracking dhe për më tepër e kanë avancuar më tej konceptin duke çuar drejt eye tracking. Dhe sigurisht që duke qenë se të paktën këto 2-3 vitet e fundit Apple është bërë tashmë më friendly, më miqësore me developers, me zhvilluesit, ajo ka lejuar që dhe njerëzit të fusin duart dhe të bëjnë ndryshimet e tyre tek sistemi. Dhe është një student në fakt i cili tek kjo konferencë ishte thjesht me anë të një burse, të thjesht për të dëgjuar. I shkoj në mendje që në rast se mund të bëhet eye tracking, pa praktikisht kamerat, sensorët e iPhone-it mund të gjejnë se në cilën pikë unë e kam fokusuar shikimin tashmë, a ka mundësi që kjo të jetë dhe një mënyrë kontrolli, pra me anë të shikimit ti të caktosh të cilin nga butonat e ekranit i duke shtypur. Dhe në fakt po, ka funksionuar gjëja. Ai ka krijuar një le të themi prototip, ka zhvilluar një prototip të një aplikacioni ku e ka ndarë në disa butona të cilët për hir të vërtetë do të jenë le të themi konsiderueshëm të mëdhenj dhe do të zënë goxha vend smartphone-it. Dhe ka funksionuar në mënyrë perfekte, mënyra se si eye tracking funksionon. Dhe pastaj ajo çfarë është një shqetësim është që nuk do të ishte ndonjëherë e nevojshme që njerëzit kontrollonin smartphone-et e tyre me anë të syve. Kjo do të ndodhte kur të ishim super dembel të gjithë. Por nga ana tjetër është një lloj lëvizje interesante, një këmbëvështrim interesant se si mund të ndihmohen njerëzit të cilët kanë vështirësi në lëvizje ose njerëzit që kanë paralizë të caktuar. E zëmë të i shkojmë tek bota e laptopëve, do të flasim për dy laptop, së fara i flasim për një nga ato kompanitë të cilat ju desh goxha kohë deri sa të stabilizonte vendin e saj në treg dhe të caktonte dhe të prezantonte për para botës atë se çfarë ajo mendon se është më mirë, do të flas pikërisht për Huawei, pra edhe njëherë. Një kompani e cila tashmë në 2018 ka një pozicion goxha të rëndësishëm në tregun e smartphoneve dhe të teknologjisë të telekomunikacionit në përgjithësi. Ata kanë prezantuar, në fakt ne ishim edhe në Barcelonë kur ata prezantuan pikërisht konceptin e tyre më fundit se si një laptop do të jetë, Huawei MateBook X Pro, i cili së fundmi ka marrë dhe vlerësimet dhe është, le të themi, në listën e të paktën 3
laptopeve më të mirë. Duke u bazuar tek dizajni shumë i mirë dhe tek materialet e përdorura, tek ngjyrat dhe tek gjithë fontet dhe gjithë dizajni i ekranit në veçantë, tek cilësia e mirë e tastierës dhe plot për plot përdorime të tjera dhe tek fuqia, le të themi që është gjithë e mirë, është cilësuar si laptopi i parë i cili denjësisht mund të konkurrojë pikërisht me MacBook. Dhe laptopi tjetër është nga një kompani edhe kjo goxha prestigjioze krahasuar pra me historinë e Huawei, është pikërisht Asus, të cilët kanë prezantuar dhe ata një koncept se si një laptop duhet të jetë. Quhet pikërisht Asus ZenBook Pro 15 dhe është një laptop, është në fakt laptopi i parë i cili ka zbatuar të koncept të cilin Razer dhe kompanitë të tjera janë munduar që ta parafrojnë ose ta shfaqin. Pra praktikisht vendi ku trackpad-i zakonisht ndodhet të zëvendësohet nga një smartphone. Ata nuk kanë marrë një smartphone, por kanë marrë një ekran digital touchscreen të cilin e kanë vën pikërisht aty tek trackpad-i, të cilin ti mund ta përdorësh sigurisht në formën e trackpad-it, pra në formën e kursorit, por nga ana tjetër mund të hapësh në mënyrën në formën e quick launch-it aplikacione caktuara, mund të shfaqësh me anë të disa Google Chrome extensions materiale nga YouTube dhe mund ta përdorësh për disa funksione të thjeshta. Nga ana tjetër sigurisht funksioni i saj kursor vazhdohet që të ngelet të jetë pikërisht të kursori, por që vjen në formën më të përmirësuar dhe më të dobishme të asaj se çfarë MacBook bëri në fakt me touch barin e saj, i cili për hirtës vërtetës tashmë mbas të disa kohë dhe review, njerëzve nuk është se ju ka shërbyer dhe aq. Ndërkohë që ky lloj koncepti prezantuar nga Asus duket goxha premtues dhe inovativ, le ta quajmë. Dhe nuk mund ta mbyllim Geek Roomin për sot pa folur dhe për makina dhe flasim për makina elektrike. Porsche u bë disa kohë në fakt që përflet dhe promovon konceptin e saj se si një makinë elektrike duhet të jetë nën emrin Porsche Mission E dhe kemi update për sa i përket këtij lloji produkti ku sigurisht ana ardhurike vazhdon që të ngelet ajo që ka qenë më parë, pra me dy motorë në aksin e pasëm dhe të përparëm, të cilët i mundsojnë që të ketë goxha fuqi dhe nga 0 në 100 km të arrijë për 3.5 sekonda. Range-i është goxha i lartë dhe makina po mundohet që të përshtatet në infrastrukturën në rritje të fast charging që po zhvillohet gjithandaj në për Europë, sepse po është një makinë e cila kryesisht do të përdoret në Europë, por update-i më që ka marrë vëmendje le të quajmë, është emri i makinës, nuk do të quhet më Porsche Mission E, por do të quhet tashmë nga 2019 kur do të dalin në fakt shitje. Emri do të quhet Porsche Taycan. Dhe shpjegimi për këtë vjen nga kal i fuqishëm që përkthehet nga gjermanishtja. Dhe në fakt ne kemi mbyllur këtu për sot, unë përpara se largohem si gjithmonë do t'ju kujtoj që t'i bëni share video sepse jeni akoma në kohë dhe të na ndiqni në fakt tek të gjitha platformat tona, të rrjetet tona sociale në emrin InTV Albania, Facebook, Instagram, Twitter dhe së fundmi edhe në YouTube ku mund të gjeni në fakt dhe videot e Geek Roomit tek playlista e dedikuar. Dhe të gjitha review-ve që bëjmë së fundmi edhe të makinave, së fundmi kemi bërë dhe Volvo XC40, hidheni një sy për ju që nuk e keni parë. Ju kujtoj që t'i bëni share aplikacionit të Vodafone-it që quhet My Vodafone për të fituar pik, minuta dhe internet dhe mesazhe nga Vodafone Shake. Ju kujtoj që të ndiqni miqtan Alba Gaming, Electronic Line dhe dyqan taksin.com. Dhe un kam përshtypjen se thash të gjitha, kështu që duhet ju përshëndes dhe ju lë takim përsëri të njëjtën e ardhshme. Ky është Geek Room, un jam Jonka, gjithë të mirat. Mirupafshim. Është emocionuese. Ready?